vazhdojmë me procedurë të përshpejtuar e cila do të shkojë edhe në Kuvendin e Shqipërisë për projektligjin për fillimin e negociatave me një nga konsorciumet me ofertën më serioze për aeroportin e Vlorës. Qeveria drejt realizimit projektit për ndërtimin e aeroportit në Vlorë miraton projektligjin për nisjen e negociatave, punimet brenda vitit, investimi 100 milion euro. Korrupsioni dhe krizat politike pengesat kryesore për integrimin e rajonit në Bashkimin Evropian u diskutua në Future Balkans, ndërmjet kryeministri i Kosovës thekson se BE po luan shah me Ballkanin. Dita e dytë e samitit të Davosit në Zvicër, të gjithë liderët botëror kundër politikave të presidentit amerikan Trump. Merkel, izolimi nuk është zgjidhje. Kërinj shqiptarë gjejnë interesante idenë e krijimit të një ministrie për vetmin, siç u bë pak ditë më parë në Britaninë e Madhe. Manjola Hasa ka pyetur disa grupe interesi, do të jetë në studio pas pak. Kamera Ora News kthehet në Torovica, ku 4 muaj më parë humbën jetën 3 persona shkëmbin, sërish të rrezikojnë shkëputjet, asnjë ndërhyrje në vendngjarje. Mbrëma dhe mirë se erdhët, të nderuara zonja e zotrinj, është e mërkur 24 janar. Është bërë si traditë në vendin tonë që sa herë ndodhin tragjedive pasoja fatale për jetën e njerëzve, vërshojnë reagime të institucioneve për mobilizim dhe përmirësim të kushteve. Dhe kështu duket se ndodhi dhe me aksidentin në Torovic 4 muaj më parë, ku 3 persona mes tyre një grua shtatzën humbën jetën për shkak të rrëzimit të një guri masiv mbi automjetin që udhtonin. Ora News është rikthyer në aksin e rrezikshëm dhe konstatoi se shkëmbinjt vazhdojnë ta kenë rrugën e lirë për të rënë dhe rreziku për viktimat të tjera mund të eliminohet vetëm nëse i lutesh qiellit. Katër muaj më parë në këtë rrugë të Torovicës së Lezhës humbën jetën 3 persona, mes tyre dhe një grua shtatzan. Shkaku bë ky gur shkëmbor, i cili rrëshqiti pas rreshjeve të shumta mbi makinën me të cilën viktimat po udhtonin, duke u marrë jetën, edhe pse pas tragjedisë u zotua nga autoritetet përkatëse se do të merreshin masa. 4 muaj më pas, rreziku është sërish aty. Ashtu siç thonë dhe banorët, të gjitha masat që janë marrë janë këto tabela që paralajmërojnë drejtuesit e mjeteve, se në këtë rrugë ka rrezik rrëshqitje shkëmbinjsh. Ka shumë gurë që janë në rrezik me ra, por s'kanë marrë masa asnjë. Përveç 2 tabela si kanë vënë këtu në maton 1 kilometrit, asnjë gjë tjetër s'kanë bërë. Jetoni me frikë se? Shysh jetojmë me frikë. Tanë gjithë këtë gurë këtu i lëvizshëm dhe na jetojmë këtu. Jemi shumë frikësuar, por nuk ka marrë asnjë masë as shteti, qysh në fillim që ka ndodhur ngjarja. Bashkia e Lezhës ka mundësi të ndërhyjë vetëm me mjete dhe fuqi punëtore që nuk është e specializuar. Ajo që duhet është ndihma e ushtrisë. Bashkia nuk është e specializuar për ndërhyrje të tilla, por që bashkia ka kapacitetin dhe mundësitë për të qenë përkrah institucioneve me mjetet që ne disponojmë. Gurët vazhdojnë të shkëputen nga masivi shkëmbor, duke rrezikuar jetë të tjera, ndërsa këto lule në vendin ku humbën jetën 3 viktimat janë e vetmja kujtesë për autoritetet se janë 4 muaj me vonesë për të vënë dorë mbi këtë rrugë. Do vjojmë me aktualitetin e ditës. Partia Demokratike ka denoncuar pasdite lirimin e shtetasit Durim Keqi, që sipas saj është i kërkuar nga drejtësia italiane për akuzën e trafikut të drogës dhe prostitucionit dhe ishte arrestuar në shtator të vitit 2017. Sipas deputetit Ali Beja, i kryetari Basha e kishte paralajmëruar lirimin e Keqit që në tetor të vitit kaluar dhe tha se ai kishte pasur dhe lidhje të drejtë për drejta me kryeministrin Edi Rama. Ora News mësoi se Durim Keqi ishte liruar nga gjykata e apelit në Durrës për shkak se në dosjen e tij mungonte garancia nga autoritetet italiane, sipas së cilës ai do të rigjykohej. Prej 2 vitesh ekziston një term që është përmendur shpesh herë gati si gogol për të friksuar gjyqtarët apo prokurorët, veçanërisht ata që kanë abuzuar me ligjin apo janë korruptuar. Duket se ka pasur një këndvështrim një qasje tjetër sot kryeprokurorja Arta Marku, e cila i ka bërë thirrje vartësve të saj ta shohin vettingun si një proces për të rifituar dinjitetin. Kryeprokuroria Arta Marku ka kërkuar vartësve që reformën në drejtësi dhe vettingun ta shikojnë jo si një ndëshkim, por si mundësi për dinjitet dhe reputacion për vete dhe për institucionin. Ky mesazh është përcjell nga vetë drejtuesja e institucionit gjatë takimit me stafin ku ka prezantuar organikën e re të prokurorisë së përgjithshme. Ky institucion tashmë do të ketë në përbërje 6 drejtori. Në krye të drejtorisë së inspektimit është emëruar prokurori Sokol Stojani.
i cili gjatë karrierës së tij në organin qendror të akuzës ka hetuar çështje me peshë si 21 janari, tragjedia e Gërdecit apo skandali i pasaportave. Në strukturën e re, prokurori Adnan Xholi ka marrë detyrën e titularit të drejtorisë gjyqësore, e cila më parë njihej si drejtoria e hetimit. Në drejtorinë e përgjimeve mbeti titulari më parshëm Thomajano, i cili ka mbajtur këtë funksion edhe në kohën e Adriatik Lallës dhe Ina Ramës. Ish kandidati për krye prokuror Arqile Koça, i cili kandidoi në të njëjtën garë me Arta Markun, është konfirmuar në krye të drejtorisë së marrëdhënieve me jashtë, dekriminalizimit dhe mbrojtjes së dëshmitarëve. Gjatë prezantimit të strukturës, Arta Marku ka theksuar se trupa e prokurorëve ndodhet përpara procesit historik të rivlerësimit për vetë prokurorët dhe të tërë sistemit të drejtësisë. Krye prokuroria tha se ky proces është i domosdoshëm për të përmirësuar problematikat e së shkuarës dhe për të vazhduar me forcë përpara në shërbim të interesave madhore të përbashkëta. Në Akademinë e Sigurisë është zhvilluar sot testimi i efektivave të policisë që konkuruan për gradën drejtuesi i parë. Pas testimit verbal dhe me shkrim, fituesit e fazës së parë dolën Ardi Veliu, Artan Shkëmbi, Bledar Qeliku, Gentian Shehaj, Kastriot Skënderaj dhe u skualifikua Ilirian Balla. Pavarësisht se kjo procedurë u konsiderua edhe në raportimet në media si e lidhur me zgjedhjen e drejtorit të përgjithshëm të policisë në funksionin e lëmbosh pas shkarkimit të Ankiçakos, sipas ligjit duhet që kreu i ri i policisë të ketë pasur të paktën 2 vite gradën drejtuesi i parë. Mësohet se në radhë të policisë janë disa emra që i plotësojnë kriteret për drejtor të përgjithshëm, mes tyre është Altin Qato, Sokol Bishga, Rebania Upa, i komanduar aktualisht si drejtori i përgjithshëm, Albert Dervishi, Tonin Vocaj, drejtoria e Kufirit, Aida Hajnaj, Edmond Rizaj, Bilbil Mema dhe Pullum Seferi. Ka pasur sërish të reja nga gërmimet në dragot të Tepelenës për ushtarët grek të rënë në jug të Shqipërisë gjatë luftës italo-greke dhe po vijojnë punimet me ritme intensive. Në 3 ditët e para, burimet raportojnë se janë arritur të zbulohen 8 mbetje skeletore që dyshohet si përkasin ushtarëve grek dhe zyrtarisht grupet e punës kanë vendosur të mos flasin për gërmimet e tyre, por burimet thonë se 2 nga trupat janë identifikuar mbi bazë të medaljonëve. Megjithatë, gjitha djetët do t'i nënshtrohen analizave të ADN-s, proces që pritet të zgjasë të paktën 10 ditë. Do shkojmë në Zvicër, në Davos, kur pritet ende mbritja e presidentit amerikan Donald Trump të premten, kur do të mbajë fjalimin. Liderët pjesëmarrës në forumin ekonomik të Davosit janë shprehur kritik mbi politikat proteksioniste që janë ndërmarrë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kancelarja Merkel është shprehur se izolimi nuk është një zgjidhje dhe se për të përgjigjur sfidave kryesore duhet bashkëpunim dhe konsensus i gjerë. Nesër në Davos do të takohet kryeministri Rama dhe ai grek Tsipras, ndërkohë që sot kryeministri grek bisedoi me kryeministrin e Maqedonisë Zaev, jo vetëm për çështjen e emrit, por edhe për atë që e konsideruan si vendosje të marrëdhënieve mes dy vendeve me themelet forta. Politikat proteksioniste të presidentit Donald Trump janë vënë në qendër të kritikave nga liderët botëror që po marrin pjesë në forumin ekonomik të Davosit. Zhvillimet vinë në një kohë kur lideri i Washingtonit pritet të mbërrijë në qytetin alpin zviceran mëngjesin e sentes, ndërsa në agjendën e tij parashikohen takime me homologët drejtues ekzekutiv të kompanive të mëdha, si edhe një fjalim gjatë ditës së premte. Në vigjilje të ardhjes së presidentit, sekretari amerikan i Thesarit, Steven Mnuchin, është shprehur se Trump vjen në Davos për të mbrojtur interesat e amerikanëve dhe se nuk do të mërzitet në rast se liderët e tjerë mbrojnë interesat e vendeve të tyre. Megjithatë, kjo filozofi duket se ka shkaktuar pakënaqësi në radhët e partnerëve ndërkombëtar të SBA-s. Fjalimi i kancelares Angela Merkel pati mesazhe të forta për shtëpinë e bardhë. Shefja e ekzekutivit gjerman u shpreh në fjalën e saj se politikat proteksioniste nuk çojnë në zgjidhjen e problemeve, duke shtuar se për të përballur me sfidat e momentit kërkohet bashkëpunim. Merkel u shpreh gjithashtu se Europa është mbështetur vazhdimisht tek SBA-ja, por duke parë se amerikanët po mendojnë më shumë për veten, gjërat mund të ndryshojnë. Die einheitliche europäische Außenpolitik ist noch nicht ausreichend entwickelt. Në termat e politikës i jashtme, ne shpesh herë jemi bashkangjitur me qëndrimet e SBA-s, por amerikanët po përqendrohen më shumë tek vetja. Kjo na çon në konkluzionin se duhet të marrim përsipër më shumë përgjegjësi, duhet të marrim fatin në duart tona. Ndërkaq për kryeministrin italian Paolo Gentiloni është normale që liderët kujdesen për interesat kombëtare, por kjo sipas tij ka një limit. The desire for political leaders to defend. Sigurisht që mund të mbrosh qytetarët e tu, punojësit e tu, kompanitë e tua, por ne jetojmë në bazë të një kornize e cila përcaktohet nga marrëveshje tregtare, tregtia e lirë, rregulla tregtare, vendimet e marra në mënyrë unanime dhe sigurisht që ky sistem duhet të vijojë të funksionojë. Qëndrimi i Gentilionit ishte pak a shumë i njëjtë me atë të kryeministrit të Kanadas Justin Trudeau, i
i cili deklaroi se po përpiqet të bindë SBA-n për të mos u tërhequr nga marrëveshja tregtare e Amerikës Veriore NAFTA. Dhënia e përparësisë për kompanitë amerikane në qasjen e vendeve aziatike përbën konkurrencë pandershme. Këto të fundit kanë shprehur kritika mbi rritjen e ndjeshme të taksimit për produktet që vijnë nga jashtë dhe favorizimin e prodhimit amerikan. Duke parë retorikën e liderëve botëror, fjala e presidentit Donald Trump ditën e premte do të pritet me mjaft interes. Në bazë të komunikimeve zyrtare, lideri amerikan do të promovojë lehtësitë që ofrojnë bizneseve të mëdha që planifikojnë të investojnë në SBA. Megjithatë, mbetet të shihet nëse Trump do të ketë një përgjigje për kritikët. Do të shohim që ndodh premte. Ndërkohë në Tiranë është zyrtarizuar në Këshillin e Ministrave vendimi për hapjen e negociatave me konsorciumin që ka paraqitur ofertën turke për ndërtimin e aeroportit Vlorës. Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri bëri me dije se aeroporti i Vlorës do ndërtohet brenda vitit dhe investimi do të ka vlerën e 100 milion eurove. Brenda 90 ditëve pala shqiptare do të krijojë dhe grupin e punës që do të finalizojë bisedimet me qëllim nisjen e projektit punimeve. Qeveria ka miratuar projekt ligjin që hap dritën jeshile për nisjen e negociatave me konsorciumin që do të kryejë punimet për ndërtimin e aeroportit të Vlorës. Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri deklaroi se vlera e këtij investimi është rreth 100 milion euro. Ka zgjedhur me procedurë të përshpejtuar dhe me një projekt ligj të veçantë për t'i hapur rrugë një nga projektet më të rëndësishme të infrastrukturës ajrore në Shqipëri. Bëhet fjalë për një propozim shumë serioz nga 3 kompanitë më të mëdha turke, kompanitë të cilat në bashkimin e tyre janë të njëjtat kompani që po ndërtojnë aeroportin e Stambollit, aeroporti më i madh që parashikohet të jetë në botë. Ndërtimi i aeroportit në jug të vendit konsiderohet si një mundësi e mirë për zhvillimin e turizmit. Future Balkans dhe integrimi në Bashkimin Evropian i Ballkanit mund të arrihet vetëm me bashkëpunimin rajonal dhe duke menjanuar ngërçet politike. Në edicionin e forumit mbajtur në Tiranë, ku ishin pranishëm vetëm Kosova dhe Shqipëria, presidenti Ilir Meta theksoi se kanë qenë ngërçet politike ato që e kanë lënë pas rajonin, por numri 2 i qeverisë kosovare akuzoi Perëndimin se po luan shah me Ballkanin. Mungesa e stabilitetit politik në Ballkan nuk është bërë vetëm pengesë për integrimin në Bashkimin Evropian, por edhe për krijimin e një tregu të përbashkët rajonal që do të ndihmonte në forcimin ekonomik. Nga Forumi Ekonomik Future Balkans, kreu i shtetit ngriti këtë shqetësim, duke theksuar se me rëndësi është bashkëpunimi. Të shtohen përpjekjet për një zgjidhje sa më të shpejtë të problemit midis Maqedonisë dhe Greqisë, me mundësinë e shkëlqyer të antarësimit të saj më në fund në NATO, apo dhe normalizimi plot i marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë. Më jashtë për ka qenë numri 2 i qeverisë të Kosovës, i cili ka adresuar akuza në adresë të Perëndimit. Hoxha jep alarmin se Perëndimi sipas tij po luan shah me Ballkanin. Rajoni është shndruar në një lloj shahu gjeopolitik. Dhe prania, involvimi, interferimi i aktorëve shtetëror, jo perëndimor. Por politikani gjerman, përfaqësuesi një force në prag të koalicionit me partinë e Merkel, adresoi kritika për qeverinë shqiptare, që sipas tij nuk po punon për të thithur investime. Kur shikoj ritmet e investimeve të huaja direkte, Shqipëria është në një nivel të ulët dhe mendoj se kjo është e pamjaftueshme. Mendoj se angazhimi i institucioneve shqiptare duhet të punojë në mënyrë më proaktive për të nxitur investimet e huaja direkte. Guvernatori Gensejko tha se për të qenë më konkurrent në rajon duhet përmirësimi i klimës së biznesit. Kemi probleme me mjedisin e biznesit, përfshirë korrupsionin dhe informalitetin. I pranishëm në këtë forum, kryebashkiaku Velia i tha se është e rëndësishme që midis vendeve të rajonit të ketë besim për të ecur para dhe për të bashkëpunuar ekonomikisht. Ndërkënd që informaliteti, vonesat e rimbursimit të TVSH-s, gjobat që vendos administrata në mënyrë selektive vijojnë të jenë problem për biznesin amerikan në Shqipëri. Gjatë takimit të Dhomës Amerikane me drejtoren e tatimeve u evidentua se niveli i informalitetit po godet konkurrencën pavarësisht aksionit të ndërmarrë nga qeveria. Dhoma Amerikane kërkojnë ndërhyrjen e menjëhershme, ndërkohë që shqetësimet e tyre janë pranuar edhe nga numri 1 i tatimeve. Aksioni anti-informalitet duket se nuk po jep rezultatet e duhura. Dhoma Amerikane e tregtisë ngresh shqetësimin se vijojnë të bëhen abuzime me pagesën e taksave nga disa subjekte, gjë që po godet konkurrencën. Disa antarë të dhomës kanë evidentuar që konkurrentë të tyre vazhdojnë të sillen informal në treg
pra nuk lëshojnë faturat tatimore, nuk deklarojnë të ardhurat në tatime, me qenë se operojnë me klientë që janë individ, që nuk kanë interes të marrin faturën tatimore, dhe kjo gjë i shqetëson pasi prish konkurrencën e ndershme në treg. Edhe pse ishin shprehur të kënaqur për disa kohë, duket se rimbursimi i TVSH-s ka shfaqur sërish problem përderisa dhoma amerikane është rikthyer sërish këtij problemi. Çështja e dytë që anëtarët kanë ngritur ka lidhje me transparencën në procedurën e rimbursimit të TVSH-s. Dhe kjo lidhet me faktin që rimbursimi i TVSH-s do duhet të bëhet sipas kërkesës, sipas afateve kohore kur është bërë kërkesa për rimbursim. Shqetësimi është pranuar edhe nga drejtoria e tatimeve, e cila tha se numri i madh i bizneseve që presin në rimbursim ka krijuar ngarkesë në sistem. E theksoj dhe e themi, ne kemi ende vonesa për të kryer këto rimbursime, por duhet të themi që ka një përmirësim të dukshëm. Ky është një proces i cili do të vijojë në drejtim të përmirësimeve nga viti në vit. Rimbursimi i TVSH-s në kohë ka qenë një shqetësim i hershëm i biznesit në Shqipëri, pavarësisht të gjitha premtimeve të bëra nga qeveria për zbatim korrekt të ligjit në lidhje me këtë çështje. Dhe nuk janë vetëm bizneset që ankohen, që kanë problematika dhe që duan të ballafaqohen apo të gjejnë zgjidhjet nga qeveria apo nga institucionet drejtuese. Ju uroj mirëseardhjen dhe falenderoj për të lidhje të drejtë për drejtë me emisionin e lajmeve, Eridana Canën, drejtuesen e programit bashkëqeverisjes me mbrëma. Eridana, si po funksionon falenderit. Si po funksionon Shqipëria që duam pikal? A ka shumë ankesa? Funksionon shumë mirë, ne duam edhe më shumë. Deri tani, deri të premten, kemi pasur mbi 2100 ankesa të cilat janë drejtuar tek Ministritë e Linjës dhe të Zyra e Kryeministrit, nga të cilat 1800 janë të zgjidhura dhe ndërkohë të tjerat vazhdojnë në proces. Thash deri të premten, sepse të premten e kishim raportin javor që përgatisim. Kjo do të thotë që ndërkohë në ditë kemi një fluks rreth 100 ankesave mesatarisht i marrim. Si funksionon? Është një grup i cili seleksionon në varësi të problematikës, janë kryesisht denoncime që lidhen me fusha që ju i keni identifikuar si më problematike, si funksionon puna aty kur vjen denoncime? Janë kryesisht anonim apo me emra konkret, lënë numrin e tyre të kontaktit, ai verifikoni? Atëherë platforma funksionon në këtë mënyrë. Të gjithë se cilët i qasen platformës duhet të regjistrohen dhe regjistrimi bëhet nëpërmjet Albanias. Thënë kjo duhet regjistrohesh me emër, mbiemër, emrin e babait dhe numër personal, sigurisht dhe me një email dhe një numër telefoni, nëpërmjet të cilin pastaj ti si person lehtësisht identifikueshëm kontaktohesh nga koordinatorët e bashkëqeverisjes për të dhënë përgjigjen, jo vetëm për ankesa, sepse platforma nuk është vetëm portal ankesash, por për një mori sesionesh, që janë fjala ime, nisma ime, shkolla ime, interpelanca ime e të tjerë. Përsa i përket sistemit, jam unë kurioze, si reagojnë qytetarët kur i kontaktoni? Ne kemi zyra bashkëqeverisjes brenda. Si reagojnë kur i kontaktoni? Thonë me marrë nga zyra e bashkëqeverisjes. Çfarë thonë? Platforma është e kontaktueshme, pra qytetari kontaktohet nëpërmjet emailit. Të gjithë marrin një përgjigje menjëherë pasi depozitojnë ankesën ose idenë ose projektin që ne e morëm, do t'ju kontaktojnë brenda 10 ditëve. Është shumë e rëndësishme për të theksuar se çdo qytetar që shkruan tek ankesa ime dhe tek biznesi im, brenda 10 ditëve punë merr një përgjigje nga koordinatori i bashkëqeverisjes në ministrinë ku ai ka depozituar ankesën. Për rubrikat e tjera është 20 ditë puna. Në përgjithësi nuk kemi kontakte me qytetarët nëpërmjet telefonit, e bëjmë të gjë vetëm kur ka nevojë imediate për të marrë një informacion shtesë, pasi informacioni që ka sjell është i paplot, apo në rastin kur na duhet ta kontaktojmë për një çështje tjetër emergjente. Por në përgjithësi janë shumë pozitiv dhe përgjigjen menjëherë. A keni ndërtuar tashmë në këto ditë të punës që keni filluar një database me listën e zezë, le të themi, të institucioneve më problematike, apo që kanë më shumë interes qytetarët të komunikojnë?
Nuk do ta quaja listë zezë, do ta quaja institucionin ku më tepër përplasen qytetarët e shqiptar dhe që dihet tashmë është Ministria e Drejtësisë, ajo ka fluksin më të madh. Sigurisht ka dhe puna atje është goxha më interaktive. Ne kemi 3 koordinator atashuar pranë kabinetit të ministrit Gjonaj që ndihmon me zgjidhjen, me marrjen e këtyre problematikave dhe rasteve dhe zgjidhjen e tyre brenda fatit. Dhe së fundi, sa zyrtar a ka pasur dhe sa janë zyrtar të ndëshkuar për shkak të këtyre shqetësimeve problematike që janë adresuar tek programi i bashkëqeverisjes? Atëherë, një statistik është thënë në fakt edhe nga kryeministri në takimin e bashkëqeverisjes në Rëshen, ku identifikuan që për shkak të problematikave adresuar Ministrisë së Drejtësisë, 35 zyrtar të hipotekave janë larguar nga administrata e hipotekës, por jo vetëm aty kemi pasur goxha të tjerë edhe në për institucione të tjera. Po, Eridana, a ka një lloj drejtësie në verifikimin e atyre ankesave që ju vinë, apo thjesht shkarkohen nga puna për shkak të letrave, se ngjan pak me reminiscencat e kohës kaluar kur mjaftonte një fjalë dhe partia të ishte nga puna. Ka një grup të mirëfill pune që verifikon nëse qëndrojnë vërejtjet dhe shqetësimet e ngritura? Sigurisht, ka një grup i cili ngrihet me njëherë me porosi të ministrit ose të ministres, drejtuar nga kabineti i tyre, të cilët bëjnë punën e inspektimit dhe bazojnë atë çka thotë qytetari dokumentet e paraqitura në atë çfarë ndodhet në institucion dhe në bazë të inspektimit ndërmerren pastaj edhe masa ndërshkuese. Dakor, falenderoj për këtë lidhje drejt për drejt dhe komunikim me Ora News. Ishte Eridana Cana, drejtuesja e programit bashkëqeverisjes. Por tek bashkëqeverisja dhe jo vetëm tek bashkëjetesa, ka edhe shumë fenomene tjera që na e bëjnë jetën disi monotone ndonjëherë edhe të vetmuar. Manjola Asa, me mbrëma, faleminderit që je këtu. Ne morëm shkas nga vendimi i qeverisë në Britaninë e Madhe për krimin e një ministrie për sa i takon vetmisë dhe ti realizove një temë, foli me grupet e interesit. Ju e njihni në fakt realitetin Ilva në Britani, një vend me një ekonomi të qëndrueshme, të zhvilluar, por edhe aty të dhënat tregonin se 9 milion britanik në fakt përjetonin vetmin, përjetonin braktisjen. Dhe Theresa May, kryeministrja e Britanisë së Madhe, mendoi të krijonte një ministri të quajtur Ministria e Vetmisë, që të adresonte pikërisht problemet e kësaj kategorie. Nisur nga kjo ide, në fakt bashkë me operatorin Lulzim Gjoka, ne menduam të pyesnim të rinj, të pyesnim qytetarët si duket, si projekt, a mund të funksionojë. Sillim një histori personale të një zonje që në fakt është 84 vjeç. Ajo merr shërbimet në një nga qendrat sociale dhe për shkak të fatkeqësisë ka humbur bashkëshortin, fëmijët e kanë braktisur, ajo do të kalojë pjesën e mbetur në azil. Pra, tregon në një shkëputjet, le të themi, e fortat familjare që ne kishim ndër vite. Por në anën tjetër pyesim me të rinj, ju duket interesante në fakt i gjithë projekt për të... Çfarë presin nga një ministër vetmie? Ata nuk ishin të qartë. Do të thoya një ministri i vetmuar, po ai zohet i vetmuar, do merret me vetmi. Do të merrej çfarë presin, nëse do ta kishim dhe ne si strukturë. Në fakt nuk janë kjo është kategoria që ka pasoja sociale, ka dhe pasoja shëndetësore, sipas ekspertëve. Kur unë i pyeta të rinjt, besoj edhe tek ne, gjithnjë janë, edhe në Britani në fakt është diskutim që çfarë do të bëj konkretisht një ministër, nga do t'ja nis, çfarë politikash mund të ndjek. Edhe të rinjt këtu ishin shumë të paqartë, por e shikonin si një institucion ose një vend ku të vetmuarit, të braktisurit mund të shkonin aty, ndoshta për një ambient më interesant, por pse jo, për të marrë drejt për së drejti me ta, për çfarë ka nevojë. Pra, flasim për të zgjeruar më shumë shërbimet, flasim për masat parandaluese, duke qenë se ne vazhdojmë përballemi me statistika të larta të personave të cilët preken nga depresioni, 25%, nga çrregullimet të tjera të shëndetit mendor apo sëmundjet kronike. Ndjekim kronikën, faleminderit që ishe në studio. Varfëria më e madhe e njeriut është vetmia dhe të ndjerit i parëndësishëm. Ndoshta Nën Tereza e ka thënë këtë shprehje pa e provuar kurrë se çfarë është kjo ndjenjë, që për psikologët çon drejt të depresionit. Në stilin e ri të jetës, ky fenomen prek të rinj, të cilët HPR janë mësuar me jetën shumë individualiste që bëjnë. Shqipëria nuk ka një numër të saktë personash që vuajnë vetmin, por sipas statistikave të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, jemi një vend jo i lumtur, duke renditur Shqipërinë në vendin e 109 nga 155 shtete. Pasojat e palumturisë janë vetmia dhe braktisja.
40 fëmijë braktisen që sa lindin në një nga maternitetet e kryeqytetit dhe 28 janë qendrat sociale ku gjejnë strehim personat e vetmuar. Një nga këto është edhe qendra polivalente në Kamës që i shërben 40 moshuarve. Një ndër frekuentuesit e saj, prej 15 viteve, është Dashamira Fifa. Dashamira është 84 vjeç dhe pas vdekjes së bashkëshortit, fati i rezervoi një jetë të vetmuar. Prindrit duhet t'i afrojnë, jo t'i largojnë, sepse prindi është ai që e ka krijuar fëmijën, e ka rritur, e ka martuar, e ka reatuar, e ka bërë gjithçka për ta. Prandaj ai duhet të thotë dalë se kam një nënë ose një baba që ta ndihmoj. Vetmia e Dashamirës është totalisht e ndryshme nga vetmia e Kriseldës, Elios dhe Klaudias. Këta tre të rinj e kanë një familje dhe dashurinë e saj, por lidhja me pajisjet teknologjike i bën të kuptojnë nevojën për një jetë sociale. Ka qenë një periudhë kur isha edhe vetë një nga ndër ato persona, por me shumë mund, edhe jam shumë e lumtur që e kam kaluar atë fazë. Unë personalisht një gjë nuk më pëlqen, sidomos tek brezi ynë, që ndryshe sillemi në këto rrjetet sociale apo mënyrat virtuale të komunikimit dhe ndryshe jemi në të vërtetë. Në ditët e sotme njerëzit komunikojnë më pak me njëri tjetrin. Unë mendoj se ne kemi kohë për gjithçka. Mjafton prioriteti. Dhe nuk janë pak, por sipas psikologës Aurela Galliu, 25% e njerëzve përjetojnë vetminë që më pas shndrohet në depresion apo çrregullim emocional. Jo vetëm depresioni, por mund të them që kemi edhe individ me probleme emocionale, çrregullime të emocioneve, por natyrisht edhe individ të cilët përjetojnë ndoshta probleme në personalitetin e tyre, kush janë, çfarë janë, me kush shoqërohem dhe kush dua të bëhem. Vetmia është një fenomen botror dhe për treguar se sa shqetësuese është mjafton të shohim rastin e Britanisë së Madhe. Kryeministria Theresa May ngriti ministrinë e vetmisë për 9 milion britanikët që kanë këtë përjetim, për të kuruar këtë problem social duke parandaluar depresionin, madje dhe duhanpirjen. Nuk e dim nëse në Shqipëri ka lindur apo jo nevojë për një ministri të veçantë, por të rinjtë pëlqejnë si ide. Është një nismë kaq e rëndësishme në ditët e sotme, saqë unë mendoj se do të përbënte rëndësi edhe nëse kjo do të përhapej në mbar botën. Do reduktonte shumë numrin e personave të cilët kalojnë depresion apo numrin e vetvrasjeve. Duket një gjetje vërtet goxha interesante. Tani po mendoj se çfarë mund të bëhet në ato lloj institucionesh, po është që nga vërtet diçka, një prurje re mendoj që edhe ne pse jo mund s'ka asgjë të keq që ta praktikojmë. Probleme të gradës më të rëndë, si ndoshta stresi, depresioni e të tjerat me radhë, kështu që një institucion do ishte një nismë shumë e mirë. Vetmia nuk është vetëm një ndjenjë emocionale, ajo shkakton sëmundje të zemrës, diabeti dhe ato tumorale. Prandaj nuk është asnjëherë keq të shkosh në kinema, në stadium, të pish një kafe apo të shkosh në një park lojrash.